Ještě mám jen jednu šulí, mám jen ten kolon za nohy, co podáši, jen jen na těch, že je začal tu historii ta šulí, že on unike, no se ty dojčan, ale má svý větr, ale má svý větr. Dojčan, a to si klikne na páro, se nota te páro, a se kolone, a ty je tvrt të cfaqet, të tyra e partnerit, tyra të dashurit. Të takojmë vetën e humbur, humbur ritmit, humbur kohës, qëfar këndoh me jetër tonë. Pra, si duke këtu, këtu kam becmuar, këtu ka prekur, ka prekur pjesën më të mirë, anën më të mirë, njerëzore. Pra, ju ka malë për ndjesi të bukra, ka malë të pushtoj këtu ndjesi dhe kohë. Ka qenë një rezonancë me shpirtin njerëzore. Se cili... Që do të thotë kjo? Se cili, si pas komenteve, për mes librit, ka të rëpitur të gvejtje e humbur. Jo e humbur, asë në dashuri, asë... Qëfar kemi humbur në? Që se kemi tani ose cilës duhet t'i kushtojmë rëndësin, do shta në një moment reflektimi? Marjen me vetën. Marjen me atë pjesën e bronshme, që është shumë ndjeshme, dhe që është shumë e domososhme të ushqehet për ditë. Pash me dashuri. Pra, duke rendur që të kapim ritmin e kohës, të kapim një vëndë pune, të kapim ritmin e të veshurit, të të mbajturit, të konkurencës, të cantave, të bukra, e të tjere, e të tjere. Të një pubi, të një kafeje, e tjere, e tjere. Duhë qimë pak kohë të rrimë me vetën, të duham vetën, të rrimë me partnerin, të duham dhe të jashprejmë partnerit, dhe jo vetëm për me celularit. Në të spektrë ka kaluar gjithë të marrë një dashuria, por realisht nuk, ne nuk gjemë kota kujtojnë, nuk gjemë kota bisedojnë, nuk dasë një mërë universale dhe të përgjithshme, por komenti i shumë një keshave dhe shumë një thështë që rrezi në bërë të takojnë vetën e humbur, humbur ritmit, humbur kohës, sepse të gjithë do të apërnojnë, që ka ndryshuar ritmi joni të jetuarit. Do të thua që të bëhemi pak nostalgjik, ndoshta të gjithë pra të të kaluara? Po, apo të kujtoj momentet më të mirë? Jo, të kujtoj, edhe të rjetoj. Unë e lidhë këtë edhe me një koment të një pitore të dashur, Adi Kuleshi, e cila më shkruaj, kisa po e ledoj ka rezi, të me ndosh që unë më tisha personajë romanit tonë, ta? Dhe e kësha hapuar këtë pjesë të vetës time, të lirë, të dashuruar, të përshafohër shabukë, ku ka bajtur? Ku ka bajtur kjo atë? Që ti më ndimove, të zbuloj dhe të gjepra, qëfar këndohë me jetë të tonë? Pra, si duke këtu, këtu ka mbecmuar, ka prekur, ka prekur pjesën më të mirë, anën më të mirë, njërzorë. Pra, ju ka malë këndjesi të bukëra, ka malë të kushtoj këtë këndjesi dhe kohë. Faleminderit. Sinqerisht që ke sjellë këtë libër, sidomos në këto prag festash. Sigurisht librin mund ta gjeni në librarinë Albas me përqindje, me zbritje, me ulje, ashtu siç mund të gjeni edhe shumë libra të tjerë, me të cilët mund t'i bëni dhuratë për festat e fundvitit. Të falenderoj edhe një herë. Ishte një shërbim për mua që të reflektoj për kolonën zanore, tu afër femës së vitit të ri me kolonën zanore rrethuar. Faleminderit shumë. Faleminderit të ju, kësuar. A ke diçka që do të ndash në fund, një mesazh ndoshta? Mesazhi im është të duam vetën, të duam tjetrin që kemi afër, dhe të përpiqemi të zbulojmë më të bukurën tek vetja, tek tjetri, dhe tek e përditshmit në të jetë.